A jena gati? Ali Bekim, a jena gati? Regjia, apo fillojmë podcastin inshallah. Hajde, bismillahirrahmanirrahim. Çdo gjë është në rregull, mundemi me fillu edhe një emision i radhës. Shikues të nderuar, sot kam nderin ta kem një mysafir të veçantë, hoxhën e nderuar nga Vlora, Hayreddin Dizdari. Mirë se erdhe hoxhë i nderuar. Mirë se u gjat. Një mysafir nga jugu apo jo? Po. Mirë se erdhe në Shkupin Dardan. Si po ndjehesh? Atmosferë vllazërore shumë e fortë. Allahu ju shpërbleft. Me të vërtet bukur. Edhe mikpritja shumë e ngrohtë. Vllazëri pafund, Zoti ju shpërbleft. Amen. Allahu ju shpërbleft. Amen, elhamdullah. Hoxhë, çka thot Vlora? Si është Vlora? Vlora është e bukur. Shqyr Zotin për këto vite ka qenë e qetë. Është një qytet që e do fen, e madhëron fen, e lartëson atë, por që ne si hoxhallar, si thirrës në Islam, kemi detyrimin që të kuptojmë se cila është forma më e dur që ata njerëz ta marrin mesazhin. Sepse normalisht çdo popull ka atë qasjen e tij ndaj gjërave, edhe Vlora nuk është ndryshe. Ti duhet gjesh atë formulën e duhur që ata ta marrin mesazhin e Islamit. Pra të kuptojnë që Islami është feja vërtet. Islami është ajo fe e cila e çon njeriu në përmirësim të vetvetes tij, të familjes tij, të rrethit tij shoqëror e kështu me radhë, të gjithë shoqërisë. Pra duhet të kesh urtësi, dituri dhe urtësi se si ta përdorësh këtë dituri në dobi të vetes, po dhe për të thirrur njerëzit këtë dobi që është dobi kolektive për të gjithë. Elhamdulillah. Hoxh, një fotografi për ty, kush është Hayreddin Dizdari për shikuesit ta? Një biografi të vogël nëse ka mos e shkurt po. Unë jam nga Shiaku me origjinë, pra babai tim e ka nga Shiaku, është një qytet i vogël midis Durrësit dhe Tiranës. Gjyshin, falënderimin takon Zotit, e kam padur dhe e kam hoxh, mashallah. Pra hoxh Ismail Dizdarin, që ndoshta shumë njerëz kanë patur mundësinë ta shikojnë. Te hoxh Ahmed Kalaja disa dersi i kanë bajtë mësimin. Po. Ka shumë njerëz që pyesin dhe thonë që mos është babai yt ose më drejtohen me falënderime për babain. Në fakt që nga gjyshi im, pra babai tim. Mashallah. Edhe ka ku drejtë edhe unë kam menduar se është babai. Edhe gjyshi ka qenë me të vërtet motivim, ka qenë hoxh, pra në rinin e tij ka marrë mësim nga hoxh Sabri Koçi, Hafiz Ibrahim Dalliu, pra hoxhallar të njohur të trojeve shqiptare, pra në Shqipëri, ka qenë në medresen e Tiranës. Madje ka qenë ai i cili na ka shtyr mua dhe vllain tim që të shkojmë dhe të studiojmë në medresen e Tiranës. Pra kemi studiuar në medresen e Tiranës, më pas unë kam vazhduar shkollimin tim në shkollë të mesme, tek shkolla e gjuhëve të huaja, njihet në Tiranë. Asim Vokshi, pastaj aty kam studiuar anglisht, frëngjisht, gjermanisht. Mashallah. Anglishtën e perfeksionova, kurse frëngjishtën dhe gjermanishtën s'pata interes në to, kështu që i lash pak e rënd. Pastaj vazhdova studimet e mia të larta. Fillimisht kam vazhduar për psikologji tek Universiteti Europian i Tiranës. E mbylla një vit, më dha një mundësi për të vajtur me bursë, Turqia bursëllare, diçka e tillë, e mbaj mend kështu vaguely thon anglisht, kështu pak domethënë. Aplikova, u pranova realisht edhe shkova për studime në Turqi për filozofi, sepse nuk më futën në psikologji, duke qenë që ai një vjeçari ishte i pakët për të marrë atë nivelin e dur të gjuhës që të studioja termat psikologjike, shkencore. Po aty nuk ndonja shumë, se pata maman time që pati disa komplikacione shëndetësore dhe u ktheva. Aty pastaj u ktheva në Vlorë, ku bëra universitetin hyra në fakultetin e drejtësisë, kam bërë 3 vite atje, mbylla fakultetin e drejtësisë, aplikova për master, pastaj më doli, u pranova në Medinë. E kisha në fakt kur u ktheva nga Turqia, sapo jam kthyer, aplikova për në Medinë. Po mori goxha vite, mori gati 4 vite, edhe unë dhe im vlla. Në këtë kohë mbylla fakultetin e drejtësisë dhe pastaj u hap, u pranova në Medinë dhe shkova në Medinë, kam bërë 2 vjet gjuhë arabe dhe bazat e Islamit dhe pastaj 4 vite jurisprudencë islame ose shariat.
që i kemi studiuar në Medinë. Alhamdulillah. Alhamdulillah kam përfunduar fakultetin, Alhamdulillah. edhe jam kthyer, tani jam pra aktiv në qytetin e Vlorës. Për momentin jam vaiz, pra që mbaj ligjërata, hutbe Te cila xhami? në të gjitha xhamitë e Vlorës, sepse xhamia e qendrës në Vlorë për momentin është e mbyllur. Po, është duke u Po, është e mbyllur. riparu. Po, apo jo? pra ne shpresojmë që të kaloj sa më shpejt projekti i tikës, është projekti i cili është aprovuar, Po. por ende nuk kanë filluar punimet në xhami. Pra shpresojmë shumë që të nisin punimet që dhe Xhamia e Plumbit, a si quhej? po xhamia e Plumbit. Është Kemi- shumica e xhamive në Po, në Shqipëri? Në Shqipëri u quhen xhamia e Plumbit për shkak se kanë kupolën e sipërme e kanë prej plumbi. Ajo është dhe xhamia e qendrës, ka patur edhe një emër tjetër që quhej xhamia Muradies, po më pas xhamia Muradies u quhet xhamia në lagjen e vjetër të Vlorës, pra aty ku ka qenë Vlora e vjetër. Është një xhami shumë e futur, le të themi, lagje, është e bukur, realisht daton si më e vjetër, rreth 5 vite më e vjetër se sa xhamia Qendrore. e qendrës. Po xhamia e qendrës ka marrë atë emrin për shkak se është në qendër. Në qendër, po. Edhe lusim Allahun që rikonstruktimi të bëhet sa më shpejt që të jetë në funksion të besimtarëve dhe të thirrjes islame. Ishim me Hoxhën Bekir para 10 viteve në Vlorë dhe mua aty në xhaminë e qendrës e mbajti një mësim në ligjërat. Kaluam shumë bukur. Ishte në prag të Ramazanit. Shumë bukur kaluam, alhamdulillah. Mirë po, Hoxh Hajredin, tash jemi në kohë moderne. Para 50 viteve nëse një hoxh, një student i Vlorës ka kry studime islame dhe u ka kthy, është fokusuar në qytetin e vet, apo kupton? Ose një i Shkupit ose një i Prishtinës. Mirë po tash rrjetet sociale, apo kupton? Për shembull, ti e kthi nga Vlora dhe fokus e ki qytetin e Vlorës, mirë po kur poston diçka interesant edhe Shkupioni edhe Prishtinosi e pëlqen apo kupton? Edhe andaj edhe i kum zgjedh disa postime me që je shumë aktiv në rrjetet sociale, alhamdulillah. Ti komentojmë. Me knesi. Alhamdulillah. Hoxhë, një postim të cilin më pëlqej, të cilin e kishje postuar është kjo. Ai i cili nuk e sundon veten e tij nefsin, nuk i takon të sundojë mbi të tjerët. Thënie nga të parët tanë të mirë. Kjo është thënie prej sahabëve, e bukura e thënieve të sahabëve apo e thënieve të dietarëve është se ato janë disa konkluzione në të cilat gjithë dietarët apo sahabët kanë dalë edhe e kanë përsëritur njëri tjetrin. Cilësi prej thënieve të dietarëve është se një thënie të caktuar që ti e dëgjon nga një dietar i hershëm, le të themi, e dëgjon më pas dhe nga një dietar tjetër apo një dietar tjetër. Sepse janë konkluzione apo përfundime që për shkak të eksperiencës tyre, dijes, sakrificës nda vet, ata kanë dalë thuajse në të njëjtin konkluzion. Ky ka qenë një grup që e kam hapur realisht për të hedhur ato shprehje që mua më kanë bërë shumë përshtypje, edhe më kanë bërë dobi personalisht, edhe kam dashur t'i bëj dobi dhe të tjerëve, edhe alhamdulillah është bërë grup i madh, rreth 15000 vet, që janë nga gjithë bota, le të themi, se ka edhe nga Amerika, nga Europa. Edhe pra që të kthehemi te shpreha që atij që nuk i takon, pra nuk mund të sundoj ai i cili nuk sundon veten e tij, nuk mund të sundoj të tjerët. Nuk ke moral. Nuk ke moral të pretendosh se meriton të sundosh të tjerët kur ti s'ke sunduar mbi, këtu bëhet fjalë të sundosh mbi të keqen e vetes tënde. Sepse nefsi i njeriu, vetja e njeriu e thret njeriu në të keqe, e thret njeriu në shkatrim. E thret njeriu ta teprojë në shumë çka. Dhe kur ti nuk ke arritur ta frenosh veten tënde, ta frenosh të keqen tënde, ti jesh ajo që thon dietarët, ti jesh njeriu i cili i afrohet logjikës, e kështu ti afrohet përngjasimit me lajket. Pra përngjasimit me sepse me lajket janë të logjikshëm, bëjmë pyetje të logjikshme. Pra kur nuk je njeri i tillë, do jesh njeri që i përngjason kafshës. Pra që ti ndjek epshin tënd, nevojën tënde, instiktin tënd, dhe për të plotësuar atë nevojë që ti e shikon, ti nuk ruan kufit moralit. Dhe je i gatshëm që për të plotësuar atë nevojë, jo vetëm ti bësh dëm vetes në afatgjat, po ti bësh dëm të tjerëve. Për të përfituar dhe për të përmbushur nevojën tënde të tanishme, që ti nuk e kupton, që ajo dëshira që ti ke për ta përmbushur këtë nevojë tani, mund të të kthehet ty në një dëm në të ardhmen për shkak të formës se si ti e ke përmbushur.
Dhe njerëzit tregohen dritë shkurtër dhe mungesa e imanit i bën njerëzit që të jenë dritë shkurtër. Edhe dëshira për të udhëhequr mbi njerëzit vjen si mungesë e këtij imani. Ne në Islam nuk ja japim, le të themi, pushtetin apo udhëheqjen atij njeriu që e kërkon. Për shkak të shumë arsyeve, po kjo një prej tyre është që ai i cili është në nivelin e duhur të botë kuptimit nuk e kërkon udhëheqjen, sepse e shikon atë si përgjegjësi të madhe. Madje ne kemi histori pafund të sahabëve, duke marrë Umrin radhiyallahu anhu, i cili e ka refuzuar udhëheqjen deri në fund. E ka refuzuar të udhëheqë, pra të bëhet halif deri në fund. Derisa Ebu Bekri e mori dhe në një farë forme miqësore e kërcënoi. Sepse i tha nuk ka njeri më të denjë se sa ty për të udhëhequr. Dhe Umri ishte ai njeri i cili kishte sunduar mbi veten e tij. Kështu që e pranoi atë përgjegjësi të madhe pas shumë si thua shtyrje të Ebu Bekrit për ta marrë këtë pozitë. Pak a shumë, më thënë, për këtë shprehje për mbledhje. Allah shpëlbej. Postimi tjetër i cili më pëlqej po ashtu dhe e zgjedha ta diskutojmë këtu është kjo. Sa begati gëzon në jetën e kësaj bote, për të cilat as nuk e lutur, e tani po mërzitesh për një mirësi që nuk po të vjen, i çuditshëm je o njeri, në klapa drejtuar vetes. Ky ka qenë një moment personal, realisht ka qenë një meditim personal. Kam qenë në Medinë, edhe kisha nevojë për diçka të caktuar që të realizoj, edhe realisht po vononte, pasi kisha bërë goxha përpjekje edhe dua, edhe pata një moment reflektimi. Po qëndroja me veten time dhe thash subhanallahu, ku kam qenë edhe ku jam. Kush ka qenë Hajredini përpara 5 apo 10 viteve dhe kush është Hajredini sot. Dhe pash veten time të rrethuar me begati. Dhe pash veten time të rrethuar me mirësi dhe kur fillova të analizoja mirësitë, fillova të numëroja ato mirësi që isha lutur për to, edhe që i kisha menduar të mira për veten time dhe më kishin ardhur, dhe mirësi të tjera që as nuk i kisha menduar. Edhe gjeta veten time në gaflet. E gjeta veten time në një situatë vallahi, në një situatë shumë të sikletshme, kish pata turp përpara Zotit tim, pata shumë turp, edhe e ndjeva atë që kam shkruar e ndjeva. Pas ca ditës për shembull kujtua, po meditoja dhe thash po e hedh ndoshta i bën dobi dikujt që ka qenë si unë në po të njëjtën gjendje. Edhe elhamdulillah, ai njeri i cili është falënderues ndaj Allahut dhul xhelal për mirësitë që Allahu ka dhënë, thot Allahu në Kur'an dhe ne do ja shtojmë atij thot mirësitë kur ai është falënderues. Pra nëse falenderoni Allahun për mirësitë që Allahu ju ka dhënë, Allahu u shton ato. Po. Edhe falenderova Allahun, si thua, u përula ndaj mirësive të Zotit dhe realisht u munda ndaj mirësive. Subhanallah, edhe ka qenë reflektim realisht personal. Prandaj kam thënë aty drejtuar vetes. Se ja drejtova vetes time. Më shumë bukur e di, ne kemi atë shumë të mira që s'jemi lut për to. Pashallah. Edhe harrojmë ndonjëherë, kupton? Njeriu është natyrë e tillë, njeriu është natyrë mos mirënjohës. Mos mirënjohës. Është natyrë mos mirënjohës. Po Zoti na bëft mirënjohës. Amin, amin. Pika e tretë është e shkurt po e qartë, të cilën e ke postuar. Kush e kërkoi të vërtetën e gjeti. Pik. Këtu bëhet fjalë, e kam pas qëllimin për Islamin, dhe vetëm për Islamin. Absolut. Padyshim. Se nuk kam njohur asnjë person, dhe unë kam që nga rinia ime, realisht, që nga mosha 16 vjeç, 17 vjeç, që jam përpjekur të jem aktiv ndavet, pavarësisht se jo nëpërmjet rrjeteve sociale, po nëpërmjet miqve, shokëve, se rrethi im shoqëror realisht në Tiranë, kanë qenë djem të lloj-llojshëm. Kemi patur njerëz të krishterë, kemi patur të feve tjera, kemi patur ateist. Pra bisedat fetare në klasë kanë qenë normale. Edhe gjithmonë përpiqesha të flisja dhe nxirrja mësim nga ato që thonin të tjerët apo nga reagimet e tyre. Për besimin apo për mosbesimin. Dhe për shkak të eksperiencës që kam patur, modeste gjithmonë, elhamdulillah, falënderimi takon Allahut, nuk mund të them shumë, po disa prej vëllezërve që unë kam folur sot janë
musliman janë pezvakli, madje Alhamdulillah. ka prej tyre që janë bërë dhe hoxhallar. Mashallah. Unë kam qenë ai që me mirësinë e Allahut, po kam qenë ka bërë Allahu shkaktar dhe jam krenar për këtë që më ka zgjedh Allahu të jem shkaktar që kam qenë me ta kur kanë mësuar namazin, kur kam mësuar të falen, e sot janë hoxhallar dhe ata u bëjnë dobi të tjerëve. Kjo për mua është krenari dhe lejohet që muslimani të krenohet me tilla gjëra, alhamdulillah. Mile po ta kam lakmi. Allah dash. Dhe e kam parë tek ata njerëz që Allahu i ka udhëzuar, që Allahu ja ka hapur zemrën, me të vërtet kanë qenë në kërkim të vërtetës. Nuk kanë qenë në kërkim as të kënaqjes së njerëzve, as të familjes, as të prindërve, as të shoqërisë, por realisht kanë qenë në kërkim të vërtetës. Dhe nuk më ka qelluar asnjëherë asnjë person i cili është ulur në tavolinë, kemi patur një debat konstruktiv fetar, i cili ka qenë në kërkim të vërtetës dhe Allahu nuk ja ka hapur zemrën për Islamin. Deri tani mua nuk më ka qelluar. Pra, me çka kam kuptuar unë që ai ka qenë i sinqert. Dhe shumë madje kam qenë te shtëpia e një miku tim. Edhe ai kishte 2 vëllezër. Dhe njëri prej vëllezërve ishte i interesuar për Islamin. Pra pyeste, donte të dinte disa gjëra që i bënin çudi, donte sqarim për to. Dhe një tjetër ne i themi në Shqipëri, në Tiranë ne i themi kunjaxhi, pra i the kunja, provokant. Po edhe provokator. Provokator. Edhe subhanallahu el-azim unë e zhvendosa fokusin tim tek personi, pra tek vllai i cili kishte interes dhe pyeste për Islamin. Dhe vllai tjetër që provokonte realisht më irritonte dhe isha dhe i ri, kam qenë 18 normale, 18-19 vjeç. Dhe nuk arrija ta kuptoja se pse pyeste në formë cinike, se pyeste vazhdimisht, po kjo në Islam, po pse kjo kështu, po pse ka ardhur kjo, po pse ka ardhur ajo. Edhe nganjëherë unë dhe se kisha përgjigjen e pyetjeve, që ti përgjigjesh ati me urtësi, se normalisht i ri, edhe thoja subhanallahu, thoja pse kaq provokues, duke qenë që vëllezërit i ka musliman, skalon një vit. Ai që ishte provokues fillon të fali namaz. Mashallah. I rregullt në xhami, me xhamat, namaz sabahut, se namaz sabahut është sfidë për rinin sot. Edhe thash la ilaha illa Allah. Inna Allah yahdi man yasha. Me të vërtetë që Allahu është ai i cili udhëzon këtë doj në rrugën e drejtë. Thash subhanallahu el-azim, si ka mundësi ky njeri i cili mua më duk provokator në pyetje udhëzua dhe mashallah është i devotshëm dhe ky tjetri vazhdon sot e kësaj dite, pra ka vite që është në atë të tij, as nuk interesohet për fen apo për thjesht pyetje kurioztare. Dhe më bëri përshtypje, thash, pyetjet e këtij dhe pse ishin cinike, pas kanë qenë sinqerta. Po unë pas kam pas sy të shikoj. Dhe pyetjet e këtij vllai tjetër, pas kanë qenë pyetje sa për të kaluar kohën apo sa për të lagur gojën. Të pirë kafën. Pra, pyetje të thjeshta. Kështu që ai që e kërkon të vërtetën ai e gjen, padyshim. Po, definitivisht. Ai që nuk e kërkon, ai këshir të kaloj kohën, interesant është kjo. Sepse Allahu nuk është i padrejtë me njeriu. Absolutisht. Allahu nuk është i padrejtë me njeriu. Nëse njeriu mundohet për diçka, një nga cilësitë e Allahut dhe nga emrat e Allahut është i drejtë. Dhe s'mundet që ky Zot që e ka cilësuar veten e tij të tillë, të jetë i padrejtë me ata të cilët janë të vendosur në përpjekjet e tyre. Pra dikush i cili e kërkon diçka me të vërtetë, Allahu të mos ja jap atij. Edhe përmendin dietarët për emrin, për cilësinë që Allahu ka, është se në tokën e tij ku frymojnë, pra marrin frymë dhe jetojnë dhe pabesimtar, dhe ata që e mohojnë Allahun, dhe ata që e kundërshtojnë atë, dhe ata që bien kundra parimeve që Zoti ka përcaktuar në jetën e kësaj bote, për shkak të përpjekjeve të tyre Allahu atyre u jep sukses. Absolutisht. Po. Definitivisht. Përpjekin mundin nuk ta humb. Allahu është i drejtë. Absolutisht. E sa i përket vërtetës dhe kërkimit, mu personalisht më kalon përshtypje për herë të parë kur e kam lexuar, domethënë storyn, ngjarjen e Selman el-Farisiut, si ka ardhur deri te e vërteta. Andaj edhe shikuesve ju kisha këshillu ta lexojnë ngjarje si ka ardhur deri te e vërteta. Selman el-Farisi. Është vërtet këshillë e bukur. Allah të shpëlbet. Allah të shpëlbet. Shkoj me postimin e radhës Hoxh Hajredin. Hoxh, emrin Hajredin e ke pas prej lindjes në Shqipëri, hoxhallarët zakonisht i ndrojnë emrat. Jo, nga lindja. Madje atë gjyshin. Allah të shpëlbet që pyete. Emrin mua ma ka vendosur stërgjyshja ime. Mashallah. Pra ma ka vendosur mamaja e gjyshit tim.
Mama e e gjysh. Ismailit. Ismail, mashallah. Kur është pyetur, ne kemi patur një lloj tradite në fisin ton, pra fisi i Dizdarve, Dizdarve. që ka një histori. Po tregoja, është interesante në shto për shikues. Ne kemi ardhur nga thuhet që kemi ardhur nga Bosnja apo nga mostari i Bosnjës. Po, se ka bosnjak Dizdar. Sepse ka bosnjak të cilët kanë emrin e tyre Dizdar. Dizdar realisht është titull titull, po. që është dhënë nga Perëndëria Osmane. Diz vjen nga persishtja e vjetër që do thotë port, dhe dar është dar, pra që vjen nga arabishta që do thotë po port. Dhe ka qenë një titull që u jepej atyre njerëzve të cilët kanë qenë mbikëqyrës të 10 mira familjeve, pra kanë qenë si rojtar apo mbikëqyrës të tyre, apo rojtar kullash, kështjellash që ruanin kështjell, pra ka qenë një titull. Titull, po. Ka qenë një titull që u jepej disa familjeve apo kryetarëve të familjeve dhe ata e trashëgonin. Po. Dizdar ka dhe në Tropoj, ka dhe në Shkodër, ka në disa qytete të Shqipërisë, po. Shumë prej tyre si ne kanë qenë familje shqiptare të cilat e kanë marrë këtë titull nga Perëndëria Osmane dhe kanë lëvizur në troje të ndryshme. Pra Perëndëria Osmane për shkak të detyrës, që ka patur nevojë për ta, i ka lëvizur si familje apo si grupim njerëzish dhe i ka çuar në vende të ndryshme. Thuhet që, dhe Zoti e di më së miri, po familja jon ka lëvizur në disa vende, pra ka qenë fillimisht në Shqipëri me mbiemrin Bardhi, në atë zonën e Shqipërisë mesme ku ne jemi, pastaj ka lëvizur, ka shkuar në Bosnjë, në Malzi, në vende të ndryshme në Turqi, pastaj është kthyer sërish në Malzi, Bosnjë dhe më pas kemi ardhur prap në Shqipëri kur ka qenë lufta midis Bosnjës dhe Serbisë që po vriteshin muslimanët për të ruajtur fen. Kemi ardhur në Shqipëri dhe kemi pyetur që është Khalifati Islam këtu, kanë thënë po, dhe kemi qëndruar në Shijak. Alhamdulillah. Dhe kështu e ka marrë emrin, domethënë stërgjyshja e ka vënë emrin, tha emri do vihet. Pra Khairuddin. Ajo tha Khairuddin, sepse në arabisht Khairuddin do thotë i miri i fesë. Ose ai njeri i cili prej të cilit feja shikon mirësi. Allahu mboft, siç e ka emrin. Amen, inshallah. Postimi i radhës të cilën e ke postuar dhe e ndava që ta diskutojmë është kjo: mos jep që të lavdërojnë e as mos lavdëro që të japin. Ky ka qenë një deduksion, nga e madhja të nxjerrim diçka një përfundim vogël në bazë të parimit që e kam menduar këtë duke reflektuar mbi urtësinë që ka mos deklarimi i sadakas. Pra sadaka e më e mirë është ajo cila është e fshehtë. Tregohet për Ebu Bekrin radiallahu anhu që kujdesej për një plak, për një grua plak, e cila ishte e verbër, dhe Ebu Bekri kujdesej për të e ushqente, e lanë, pra kujdesej për ato nevoja bazike që ajo kishte. Dhe me vdekjen e Ebu Bekrit, Umeri njoftohet që Ebu Bekri kujdesej për këtë plakën, e verbër, e cila ishte e vetme, dhe shkon Umeri të kujdeset për këtë. Dhe duke u kujdesur Umeri për ta, ajo e pyeti, thotë, o biri im, thotë, ku është i pari? Se nuk e dinte emrat, pra nuk e dinte kush ishte. Ebu Bekri donte ta ruante këtë sadaka të fshehtë, dhe ashtu i mbeti. I thotë, po pse o nën, i thotë, nga e kuptove që unë nuk jam ai. Thotë, sepse ai i pari, thotë, kur mi ushqente hurmat në gojë, e hiqte faren. Ti thotë, nuk e hoqe fare. Dhe Umeri qan, transmetohet, që Umeri qan dhe thotë, o Ebu Bekër, thotë, as në vdekje nuk ta kalova dot. A Ebu Bekër duke qenë burgshteta se ka... Burgshteta se ka krytë. Pra, transmetohet, o Allahu alem për transmetohet, dhe thotë, Ebu Bekër, thotë, as në vdekje nuk ta kalova dot. Sepse Umeri ishte gjithmonë ngarë me Ebu Bekri. Gjithmonë ngarë për veprat mira. Dhe i thotë Umar, o Ebu Bekër, thotë, nuk ta kalova dot as në vdekje. Dhe duke reflektuar mbi të, subhanallah, mendova që shumë njerëz kur japin lëvdohen. Po. Lëvdohen për atë që japin. Dhe nëse kthehet në synim dhënia, pra sadakaja, kthehet në synim që ti të kënaqësh njerëzit, jo vetëm që s'ke shpërblim, po ke dënim, ndëshkim, sepse po e bën këtë vepër kaq fisnike për dikë tjetër, jo për hir të Allahut. Andaj mos jep që të lavdërohesh. Nga ana tjetër,
mos lavdro që të t'japin. Edhe kjo është problem. është problem. Është kultura e Servilizëm. servilizmit shumë e madhe në kohën tonë, në kohën e materializmit. Atje ka një shprehje në Vlorë, edhe këtë po e tregoj për kulturë të përgjithshme. Hipën shqiponja në folen e saj. Edhe në folen e saj, folet e shqiponjave janë lartë, goxha lartë. Dhe po kujdesej për vezët dhe shikon kërmillin që hypi deri atje. Edhe i drejtohet dhe i thotë kërmilli, thotë si erdhe deri këtu, thotë se këtu vi unë duke fluturuar, pra me fisnikri të madhe. Thotë duke u lëpirit. Pra, kishte ngritur aq lart. Kështu që në këtë kontekst Shumë servila kështu veprojnë. po, në këtë kontekst, me lavdrim, edhe do t'i japin dhe do përfitosh. Pra mos jep që të lavdrohesh, po as mos lavdro që të t'japin, po ji me drejtën, ji me të vërtetë. Fundit Hoxh Hajrudin, atë që të ka shkruar Allahu, a e lavdove dikën, as e lavdove, Allahu do ta cakton atë Padyshim, la shek e fi. postimi i radhës. Askush nuk shkëlqen për gjithmonë, e shkëlqimi më i bukur është shkëlqimi në fund. Pik. Fundi. Ky ka qenë motivim fakt nga një shprehje e Ibn Taymijes, nëse nuk gaboj, prej tij e kam marr pjesën e fundit që thotë i rëndësishme është thotë fundi i njeriu. Edhe kështu dhe shprehja e Albanit e dietarëve të tjerë që japin shumë rëndësi mbylljes së punëve, për mbushjes së tyre. Dhe ky ka qenë reflektim personal që kam parë që shumë njerëz që Allahu i ka ngritur momente të caktuara, kam parë që nuk kanë qenë më aty ku mbahen mend, pra për pikën e tyre më të lartë. Edhe kam menduar, subhanallahu, kam thënë si e çuditshme është puna se si në jetën e kësaj bote çdo gjë e cila ngrihet për lart, pra ajo diagrama që ngrihet për lart ka një pikë maksimale ku arrin. Po. E më pas fillon të gjithçka në këtë botë. Ka një pikë kulminante dhe pas asaj pike kulminante ka rënien e saj. Vetëm Allahu dhul xhelal që është nuk ka fillim e nuk ka mbarim. Pra gjithçka tjetër që Allahu ka krijuar arrin një lloj kulminacioni. Dhe pastaj bie. Shikon te kafshët, te bimët, te toka, te ujërat, te liqenet, te lumenjt, po është si se kanë një cikël shumë herë më të gjatë se sa ne, disa prej tyre, ama kanë pikën e tyre dhe pastaj fillon gjithçka. Edhe kam parë të njerëzit shumë çdo njeri ka atë rrugtimin e tij, edhe atë ka ato momentet apo çastet ku ai shkëlqen. Dhe pastaj fillon bie. Edhe nganjëherë këto shkëlqimet apo këto sukseset e mashtrojnë njeriu. Madje prej problemeve të mëdha është se njeriu fillon të mendojë se sukseset apo arritjet e tij në jetë i ka nga vetja e tij. Edhe Allahu na e sjell shpesh këto lloj historish për të na bërë neve të kuptojmë që asgjë që ne e kemi nuk e kemi nga vetja jonë. Dhe na sjell historinë e Karunit. Pra një foshnjë, një jetim që i mbijetoi një mbytje, pra mbytje sa anijes, doli në breg, jetim, më mund të vdiste. Allahu kujdes për të. Shkoi tek një familje e cila kishte financa të mira. Kaloi koha, Allahu i dha fuqi, i dha financa të mëdha dhe thuhet që kur kalonte karavani i tij mbanin me vete burra me vete çelësat e kasafordave të pasurisë. Pra imagjino çfarë pasurie kishte. Atë që pasur që ka qenë. Mbanin çelësat e kasafordave. Pra dhe çelësat kishin nevojë për burra që të mbahesh. Dhe lejmë pasuria. Po, dhe tha, unë e kam këtë nga vetja ime. Pra unë e kam këtë nga vetja ime. Unë jam Unë i forti. ja atribuoj gjithë të sukses të madh vetës ti. Edhe në këtë kontekst, njeriu gënjehet nga sukseset. Gënjehet. Dhe fillon t'i atribuoj vetës ti sukseset. Dhe unë nuk kam pikën e dyshimit që ka njerëz në botë që janë i jashtëzakonisht më të talentuar se sa unë, apo se sa shumë të tjerë, po që Allahu ka caktuar për ta që t'jenë diku. Dhe diku tjetër. Dhe ata ndoshta bota nuk i njeh aftësitë e tyre apo talentin e tyre.
po që padyshim talenti i tyre është shumë herë më i madh se sa ndonjë talent që ne njohim. Po Allahu e ka caktuar për ta që ata të jenë aty. Dhe po siç e kam bindje këtë, kam bindjen që të gjithë njerëzit e suksesshëm brenda vetes së tyre e din fare mirë në zemrën e tyre që suksesi i tyre nuk është për shkak të përpjekjeve të tyre, po është për shkak të disa rrethanave dhe shkaqeve që kanë ndodhur shumicën e rasteve, jo për shkak të fuqive të tyre, që i kanë sjellë ata në ato pozita që ata janë. Pavarësisht se mund të gënjejnë dhe mund të dalin përpara njerëzve apo publikut dhe thonë që unë u përpoqja, këto motivational speaks kanë ndonjëherë net pa gjumë, punoja kaq, unë se di si flët i 8-9 orë, do të flesh 3 orë, ti jesh produktiv, dalësh, që gënjeshtra. Padyshim që ka sebeb, përmendin dietarët që është sebeb, pra është prej arsyeve apo prej shkaqeve të shtimit të riskut përpjekja e njeriu, që njeriu të shtoj përpjekjen e tij, po në mënyrë absolute suksesi nuk ka të bëjë me përpjekjet e tua. Se shumë përpjekje tjera kanë dështuar. Miliona, miliarda përpjekje kanë dështuar, madje përpjekje dhe më të talentuara, ndoshta dhe në dukje, në kohën e duhur, po Allahu s'e ka caktuar që ato të jenë suksesshëm. Dhe e kam bindje që çdo njeri i suksesshëm, qoftë në botën e biznesit, sportit, politikës, kudo, e ka bindje në zemrën e tij dhe e di, pavarësisht se mund ta gënjej veten, edhe gënjen dhe të tjerët, që arsyeja pse ai është në pozitën që është, nuk është për shkak të përpjekjeve të tij. Sepse nuk ke kurse si mundësi ti të përpiqesh për të arritur diçka nëse Allahu nuk e ka caktuar ti të jesh aty. Është e pamundur. Allahu është ai i cili i hap dyert e shumë mundësive që të krijohet ty ajo atmosfera e duhur që ti të jesh diku. Në të kundërt përpjekja jote është një sebeb shumë i vogël. Edhe unë marr shpesh herë shembullin e Musait alayhis salam. Shpesh herë që u ça deti, nuk u ça se goditi Musai alayhis salam me shkop. U ça se Allahu donte që ai të çaj. Po ç'a donte Allahu prej Musait? Sebebin. Një sebeb, shkopi. Një sebeb, përpjekje. Dhe e bukura, domethënë, ajo çka është më gjepsëse tek dietarët e Islamit se si studiojnë dhe detajet e ndodhive të historive të profetëve, është se ata marrin detajin kur Musa i kaloi nga ana tjetër e detit për ta mbyllur detin e goditi sërish me shkop, po nuk u mbyll. Pra kjo tregon që jo se ne nuk e dim dhe nuk e kuptojmë, po thjesht për ta rikujtuar që kujdes se nuk e hapi shkopi detin, e hapi fuqia e Allahut. Pra kalove nga ana tjetër e godit, po s'mbyllet. Sa ajo do mbyllet me fuqinë e Allahut. Prandaj këtë e kam bindje dhe e di që Allahu nëse e ka caktuar për ty që ti jesh i suksesshëm, do jesh i suksesshëm, nëse nuk e ka caktuar për ty, padyshim që ajo që ka caktuar për ty është më e hajrit për ty. E duhet të jesh i kënaqur me caktimin e Allahut. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Shkojmë me postimin e radhës. Është një poezi nga një poet palestines, të cilën e ke postuar. Po. Dhe më pëlqeu shumë. Ajo poezi është kështu, kjo. Në mënyrë që unë të shkruaj një poezi që nuk është politike, më duhet të dëgjoj zogjt. E që të dëgjoj zogjt, duhet që avionët luftarak të jenë të heshtur. Këtë realisht nuk kam patur mundësi ta gjej poetin. E pash që ishte postim serioz, po më humbi poeti, do kisha shkruar edhe emrin e tij. Situata e Palestinës është situatë që na prek gjithë neve si besimtar, si musliman. Dhe na prek edhe realisht na ka edukuar të gjithëve si umet, se kemi parë një popull që ka qëndruar mbi parime edhe mbi trupat e tyre. Dhe është me vërtet situatë e sikletshme. Mua shkrimi i poetit më bëri përshtypje se si ka mundësi që ai arriti të prodhonte diçka kaq të bukur në atë lloj trysnie. Është me të vërtet sfidë e madhe. Domethënë hiqja komoditetet vetes, hiqi komoditetin e elektricitetit vetes. Hiqi komoditetin e ujit, që ke ujë që lahesh. Hiqi një komoditet të jetës moderne që ti gëzon sot vetes tënde dhe shiko se sa pozitiv produktiv je. Se jo thjesht produktiv, se varet se ku je produktiv, po pozitiv produktiv. Vetëm një komoditet. Provoje, ha?
Pra të shikosh se sa i fort je, se sa i mirë je, se ku je i mirë. Edhe të mendosh që atyre u kanë hikur të gjitha komoditetet e jetës moderne me të cilat është mësuar njeriu modern të jetojë. Edhe prap arriti të prodhoi diçka aq të bukur nga ana artistike në atë lloj vendi, subhanallahu më bëri përshtypje zemra e tij, se tregon shumë. Edhe fillova të reflektoja, thash subhanallahu, edhe ata janë njerëz, edhe ata kanë dëshira, edhe ata kanë nevoja, edhe ata kanë ndjenja, edhe ata duan të jetojnë si të gjithë ne. Se kthehet është kthyer, domethënë situata e Palestinës është një situatë që është çfarë ti bëjmë vëlla, ka ndodhur, janë atje, janë sprov. Çfarë ti bëjmë tani? E kupton? Në një lloj harresa, ai është vëlla jot. Ai është motra jote, ai fëmia që vritet atje nga një bombë që nuk është kalkuluar mirë, ha, që pastaj nuk e menduam mirë këto muhabetet, e kupton? Jo pse në shkollë pam dikë që ishte i rrezikshëm, jo pse vriten 10 fëmijë, si rasti i fundit që u vran në shkollë. Në shtëpinë e mjekës që po kujdesi për ta dhe u vran 9 fëmijë. Pra të gjithë ata janë njerëz. Dhe përmend Resulullah sallallahu alajhi wasallam në hadithet e fundit që do të vriten njerëzit, do të shtohet vrasja. Dhe ai i cili vret nuk do të di për çfarë vret, dhe ai i cili vritet nuk do të di për çfarë vritet. Dhe po të pyetet sot ai fëmijë ditën e gjykimit se për çfarë është vrarë, çfarë përgjigje do japi? E ndoshta ai që vret, po ta pyesësh për çfarë e vrave, se çfarë dëmi personal të bëri ai ty. S'di si të përgjigjesh, të thotë po ndiqja urdhra. Rrezikas nuk e di që fëmia ka qenë aty. Po justifikoj. Nuk po që s'jam për të justifikuar fare. Po marr shembullin, ëh. E qartë. Se ato janë krime dhe sot e dëshmojnë gjithë bota që janë krime. Dhe thjesht më mahniti dhe e hodha. Poezi e hodha dhe thash ndoshta i bën dobi kujt. Absolutisht. Edhe kjo më ka pëlqy, ka njerëz të cilët nuk janë të njohur në tokë, por të famshëm në qiell, tek Allahu. E sa janë. Shumë ka. E sa janë. Subhanallah. Kjo sidomos të famshmit Instagram, miliona followers anë këni, au të thuhet shumë ata Allah ishte nuk janë të famshëm. Ndërsa ka dikush, për shembull, jeton me një fshat mirë, po fal namaz, i çon urdhat e Allahut në vend, nuk është i famshëm fare, ama te Allahu është shumë. Mund të jetë miliona herë më mirë se ne. Po. Ky ka qenë një reflektim kur po merja shumë klikime rrjete sociale. Edhe po reflektoj edhe thash, a është kjo me të vërtetë ajo që Allahu do prej meje? Më thënë këto vlerësime virtuale që po marr, këto pëlqime, këto shkrime, këto lëvdata, a janë këto a është kjo punë që e kënaq Allahu? Edhe më ka shqetësuar shpesh, realisht. Edhe disa herë kam qenë gati të mbyll gjitha rrjetet sociale, vetëm se më trembnin. Më falë që përndoj, a mund të jetë kjo kurth nga shejtani? Pa, eksakt. Më thëna, a është kjo punë që e kënaq Zotin? A është kjo, a do Allahu këtë punë që unë të merre me këtë? Më thëna, a do më bëj mua dobi, ndoshta më bën dëm lëvdatat e njerëzve, fjalët e tyre, vlerësimi i tyre. Më vonë Allah që përndoj. Tërheqja nga, për shembull ti ke pas një mendim unë ti mbylli këtë se shumë fama sen unë të bëhem as këtë të adhuroj vetë Allahun. Kjo mund të jetë edhe kurth nga shejtani, po mundet. Që mos bësh davet. Bësh hajrin, po. Se ti mos bësh davet. Edhe në këtë kontekst kur e kam shkruar këtë, jam kujtuar për hadithin e Resulullah sallallahu alaihi wasallam, që përmend kur e do Allahu dikë dhe përmend gjitha etapat që ndodhin, që u thotë unë dua këtë njeriu, drejtohet me lajk, pra i drejtohet Xhibrilit drejtohet me lajkeve dhe edhe njerëzit në fund pastaj fillojnë ta duan këtë njeri. Edhe fillova të reflektoj mbi shumë histori se si shumë njerëz, të cilët nuk janë të njohur fare në tokë, janë të famshëm për veprat e tyre në qiell. Se përmenden veprat e tyre, sakrificat e tyre në qiell. Edhe më është kujtuar historia e Imam Ahmedit. Historia e Imam Ahmedit, i cili shkon, nëse nuk gaboj, në Bagdad, tek një xhami, dhe pra, po i bie shkurtimisht historisë, kur shkon atje donte që të shtrihej, pra që të flinte në xhami, dhe roja e xhamisë nuk e lejon.
Ai nuk e njihte se nuk ka qenë koha moderne që të filmohen njerëzit, të fotografohen dhe të njohësh fytyrat. Roja nuk e njihte dhe Imam Ahmedi ka qenë imam. Prezantonte veten e tij, thoshte që Unë jam Imam Ahmedi. Absolutisht. Dhe Imam Ahmedi ishte i ulur dhe transmetohet që roja e ka kapur nga këmbët dhe e ka nxjerrë zvarr nga xhamia. Subhanallah. Ka nxjerrë zvarr, i ka thënë se nuk është vend për të fjetur, është vend për të adhuruar. Allah. Pastaj e drejtojnë Imam Ahmedin tek një bukpjekës që bënte brumin natën dhe e shiste ditën. Edhe i thot mund të kesh vend tek ai sepse ai punon natën dhe shet ditën dhe pastaj fle. Pra natën ke mundësi ta shfrytëzosh tek ai dhe ikën Imam Ahmedi tek ai. Dhe kur shkon atje e shikon këtë furxhiun, le të themi, që duke punuar dhe duke u marrë me punët, bënte dhikr. Përmendte Allah. Edhe i thot, o filani thot, a ke parë ndonjë hajër nga kjo përmendje Allah, nga ky dhikr i vazhdueshëm, se e shikonte që po e bënte vazhdimisht. U habit Imam Ahmedi, ne e dim që dietarët e Islamit i habiste ajo që kishte të bënte me kënaqësinë e Allahut, ato punë habiste. Edhe ai duke qenë që nuk e njihte fare Imam Ahmedin, ishte njëri i thjeshtë, ishte thjesht një kalimtar, i thot po vallai thot kam parë hajër thot për dhikrit që bëj. I thot ç'a hajri ke parë? Ç'a mirësie ke parë? Thot nuk ka dua thot që Allahu ja ka bërë thot dhe Allahu s'ma ka plotsu. S'ka thot. Jam lut Allahut për diçka, Allahu ma ka plotsu. Po thot ka thot një dua thot që po pres thot, që e lut Allahun dhul xhelal thot që të ma plotsoj thot, po Allahu akoma s'ma ka plotsu. Ai thot Imam Ahmedi, cila është kjo dua? Thot po e kam lut Allahun thot takoj Imam Ahmedin. Subhanallah. Kam lut Allahun thot takoj Imam Ahmedin thot po akoma thot s'po mundsohet. Thot edhe lut Allahun thot që Allahu të ma pranoj këtë dua. Edhe i thot Imam Ahmedi thot ti thot je ai thot që me duan tënde më ke sjell mu zvarr Tek fura jote. Tek fura jote. Subhanallah. Që Allahu na bëf për vepër mirë. Amin. Amin. Hoxh Hajrudin, si e kështë komentu një deklaratë skandaloze nga një cioniste cila fliste shqip, ku tha 20.000 fëmijë janë vrarë në Palestinë, edhe 20.000 do të vriten me një medium shqiptar nacional. Subhanallah, deklaratë shumë e rëndë. Po, deklaratë me të vërtetë e rëndë. Në fakt, arsyeja pse e kam postuar në rrjetet sociale ka qenë që mentaliteti zionist të njihet dhe në publikun shqiptar. Po da. Sepse publiku shqiptar duke qenë një publik pjesërisht ose më saktë përqindja e tij, një përqindje e vogël që merren me informacionin që qarkullon në anglisht, se shumica e informacionit botror, rreth 2-3 miliardë, le të themi, të njerëzve që janë në kontakt flasin anglisht. Dhe aty qarkullojnë influencat, aty qarkullojnë diskutimet e mëdha globale etj. Dhe për të sjell në publikun shqiptar atë mendsinë e zionistëve, mendsinë e këtyre njerëzve të cilët punojnë për të shkatruar njerëzimin, doja që ta nxirrja në pa, le të themi, që edhe publiku shqiptar i cili nuk, se ne për shembull unë falënderimi takon Allahut flas anglisht dhe kam mundësi që të jem në kontakt me mendimet e tyre dhe kam vite që i dëgjoj këto mendime dhe ata i flasin pa problem. Nuk u shqetëson kjo gjë. Nuk shqetëson as pak. Madje ka për tyre që i konsiderojnë fëmijët e vegjël terrorist. Do thonë një fëmijë që ti i vret nënën, babain, vllain, motrën dhe e lët vetëm, ti ç'a pret? Cili psikolog në botë të merr ty dhe ta analizon këtë fëmijë dhe pretendon që ky fëmijë të ketë një rritje normale, progresive? Kush? Askush. Dhe ata dhe këta fëmijë i konsiderojnë terrorist, i konsiderojnë kriminal. Dhe ky mentalitet i cili është më shumti në botën perëndimore që diskutohen si problematika, ku padyshim marrin dhe ata përgjigjen e tyre nga intelektualët muslimanë të perëndimit, mendova që ishte e nevojshme që dhe publiku shqiptar ta njihte këtë realitet. Pra, ta shikonte se si këta njerëz i shikojnë muslimanët e Palestinës, që janë njerëz të thjeshtë. Dhe për këtë arsye e postova. Dhe realisht ishte deklaratë skandaloze, domethënë. Janë vrarë 18.000 fëmijë që realisht ata as fizikisht nuk mund të jenë kërcënim për ty, jo më për një ushtar, i cili është në tank. Fëmijë 18.000. Pra po diskutohet që
janë vrarë më shumë të civil se sa kurdo herë në historinë e betejave moderne. Pa arsye. Gjenocidi pa parë. Gjenocidi i jashtëzakonshëm. Dhe ajo del dhe thot, janë vrarë thot 18.000, thot, po dhe 20 fëmijë thot do vrit, 20.000 thot do vriten. Kjo është tmerr. Dhe më pëlqyen personat që ishin panel, sepse pash njerëz që po mendonin me kokën e tyre, domethënë, është sot po kthehet në çuditë shikosh njerëz që po mendojnë. Se janë gjithë atë ruajnë rreshtin, mos prishin rreshtin, se po prishin rreshtin, censurohen, bllokohen, largohen, përzihen. Kjo është e tmerrshme. Edhe më pëlqeu edhe reagimi i panelistëve. Ku njëri prej tyre tha, kjo që po thua tha është çmenduri. Kjo që po thua tha është mendësi terroriste, thuash që janë vrarë 18.000 fëmijë, do vriten edhe 20.000 tjerë. Kjo është e papranueshme. Dhe për këtë arsye hodha për një lloj zgjimi që ta dëgjoj kushdo, se çfarë mendojnë këta njerëz dhe se ku po shkon kjo luftë. Domethënë çfarë synimesh po realizohen. Vrasja e fëmijëve, vrasja e grave, vrasja e pleqve, vrasja e civilëve. Pra që të ketë një reflektim të përgjithshëm botëror, dhe të ketë një reflektim dhe publiku shqiptar se çfarë po ndodh. E mbi të gjitha muslimanët, se çfarë po ndodh muslimanëve atje, që të mos t'i harrojnë dua. Padyshim. Edhe një stim më pëlqej i juaj ku e keni bën një paralel, domethënë pasuria e Hatixhes radiallahu anhu dhe pasuria e Abu Xhehlit. Por një shpjegim shumë i qartë. Po Hatixha, domethënë ato që ata kanë patur të përbashkëta midis njëri tjetrit kanë qenë se të dy dhe Hatixha vinte nga një familje e lartë në Mekë. Dhe Abu Xhehli vinte nga një familje e lartë. Pra ata ishin paria e Mekës. Dhe duke qenë paria e Mekës, ata kanë patur favore financiare, padyshim. Po dhe kanë qenë njerëz që kanë qenë të angazhuar financiarisht me biznes dhe me ato çka ne njohim sot si biznes, Dhe Hatixha mendohet që në bazë të kalkulimeve moderne, le themi, nëse do të ishte në epokën moderne pasuria e saj, nëse do ta kalkulonim në epokën tonë moderne pasurinë e saj, mendohet që ka patur mbi 1 miliard euro pasuri. 1 miliard euro. Pra nëse do kalkulonim gjithçka. Po kalkulimet që i kanë bërë. Kalkulimet përgjithshme që kanë bërë historianët. Pra nëse do e sillim në epokën tonë moderne, Hatixha thuhet që do të kishte 1 miliard euro pasuri. Pra Hatixha pas ka qenë miliarder. Po. Dhe Abu Xhehli po ashtu ka qenë njëri i cili ka patur fuqi të madhe financiare dhe ka qenë nga paria e Mekës. Pra këto kanë qenë të ngjashme të tyre. Paria e Mekës, dhe fuqi financiare, pozita të larta, të pushtetshëm, të fuqishëm. Aty ku ata ndryshuan ishte se si patën ata, pra çfarë raporti patën ata me të vërtetën, me Islamin. Pra, pavarësisht se të dy ishin në pozita të ngjashme, le të themi, përveç se njëri ishte burrë dhe tjetri grua, Hatixha radiallahu anha ishte personi i parë i cili e pranoi Islamin. Dhe u bë mbështetëse për profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam deri në frymën e saj të fundit. Mbështetësja kryesore, ajo dhe Abu Bekri. Sa herë flite për Hatixhen, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndryshonte pamjen e tij. Dhe kur flet për Abu Bekrin radiallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thot të gjithëve u kam kthyer nderet që ata më kanë bërë. Pra dikush i bënte nder profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam me çdo gjë, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ja kthente nderin, madje edhe më shumë. Dhe thot profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam të gjithëve u kam kthyer nderet që më kanë bërë përveç Abu Bekrit, atij thot do t'ja kthej Allahu. Allahu akbar. Lumej. Pra shikoni, Hatixha, ngjashmëria e Hatixhes, me Abu Xhehlin, le të themi, në pozitat që ata kishin, çfarë bëri Hatixha me atë që Allahu i dha, dhe çfarë bëri Abu Xhehli me atë që po Allahu ja dha. Pra Hatixha e mbështeti profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam me të vërtetën që ai erdhi, me shpalljen, me Kur'anin, me Islamin. Abu Xhehli e luftoi. Dhe Hatixha e mbështeti deri në fund, ai e luftoi deri në fund. E këto ishin ato të ngjashme të tyre dhe ato të mirat e tyre se si ata i përdorën, njëri në dobit Islamit, tjetri në luftë Islamit. Dhe në luftë Islamit. Dhe kjo për të reflektuar njeriu se si mirësitë e Allahut si i përdorin. I përdorin në dobin ton, në dobit të familjes ton, në dobit të shoqërisë ton, në dobit Islamit
apo i përdorim në të kundërt, pra në të keqen tonë, në të keqen e familjes tonë, në të keqen e shoqërisë, në të keqen e Islamit, thjesht për të bërë paralelizme. Po. Se po ai njeri, po Allahu është ai i cili i ka dhënë të mirëve prej të mirave, dhe po Allahu është ai i cili i ka dhënë të këqijve prej të mirave. E kupton, po varet se si njerëzit i përdorin. Dhe këtu njeriu reflekton dhe shikon veten e tij. Postimi tjetër është namazi është kur për shpirtin, i laç për shpirtin. Padyshim. La shek e fi, padyshim. Alhamdulillah. Namazi është shtylla e dytë e Islamit. Pa namaz është e vështirë të thuhet për një njeri që në zemrën e tij ai ka besim të fortë. Namazi është lidhja me Allah. Nuk ka pozitë tjetër në të cilën njeriu gjendet, ndodhet, ndihet më afër Allahut se sa namaz. Nuk ka vepër tjetër në faqet dheut, në vepër që Allahu ka kërkuar prej nesh, e cila ka më shumë rëndësi se sa namazi. Nuk ka. Të gjitha veprat e mira që njeriu mund të bëjë në jetën e kësaj bote, nuk krahasohen, sikur t'i bëj gjatë gjithë jetës tij, me një namaz. Janë të pakrahasueshme. Sepse Allahu ato vepra të cilat i ka bërë obligim për njeriu, janë ato vepra ku ai shpërblen më së shumti, nëse ato kryhen, dhe ai dënon më së shumti, Allahu na ruaj, nëse ato nuk kryhen. Andaj namazi është nuk ka se si të mos jetë i laç. Dhe përmend Resulullah sallallahu alaihi wasallam prej dobive të shumta, se dobitë e namazit janë të pafundme, të nisësh, nuk ndalojmë dot gjatë gjithë ditës ti përmendim. Po Resulullah sallallahu alaihi wasallam përmend për leximin e Kuranit, që leximi i Kuranit është qetësim për zemrat. Përmend Allahu në Kuran që Kurani është qetësim për zemrat, pa qetësohen zemrat me leximin e tij. Dhe kur ti je në namaz, që del përpara Allahut, që po falet, që kërkon prej Allahut, që e falenderon atë. Në namaz, 5 namaze bëjmë ditë, në çdo rekat themi Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Falënderimi i takon Allahut, Zotit botrave. Ar-Rahmanir Rahim, të gjithë mëshirshëm dhe mëshirëplotit. Maliki Yawmiddin, mbreti i ditës gjykimit. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Pra fillojmë me falënderim, pra falenderojmë Allahun për gjithçka, pastaj kërkojmë prej Allahut. Të edukon një sure që e thua në çdo rekat, në çdo namaz. Po. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ne ty të adhurojmë dhe vetëm prej teje ndihmë kërkojmë. Ihdina siratal mustaqim, na udhëzon neve në rrugën e drejtë. Siratal ladhina an'amta alehim, pra vazhdon. Komunikim me Allahun. E nuk ka se si ky komunikim dhe kjo detyrë që Allahu neve na ka bërë, që është namazi, të mos jetë kur për këtë zemrën tonë që ne, siç thot profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, sa herë kryen një mëkat, njeriu biri i Ademit pikohet në zemrën e tij një pikë zezë. Derisa thot ai nuk ndalon, thotë dhe zemra e tij shndrohet, në të zezë. E largohen këto pikat e zeza me kryerjen e veprave të mira, e më së shumti këto i largon namazi, lidhja me Allah. Andaj namazi, këshilla më e përmendur e Resulullah sallallahu alaihi wasallam dhe para vdekjes tij, namazi. Andaj për të gjithë ata ky mesazh, për të gjithë ata që nuk janë rregull me namazin e tyre, ta dinë se nuk i kanë punët në rregull. Dhe gjëja e parë me të cilën do të pyeten ditën e gjykimit është namazi. E siç thot profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, nëse do i kenë punët e tyre në rregull me namazin, atëherë të gjitha punët e tjera, pra llogaritja e punëve të tjera do të jetë e lehtë. E nëse nuk i kanë punët e tyre në rregull me namazin, llogaritja e punëve të tjera do të jetë e rëndë. Andaj namazi duhet të jetë preokupimi kryesor i ditës, i jetës, në vazhdimsi. Duhet të jetë shqetësimi jot kryesor, primar. Dhe sa të lidhur e ke zemrën tënde me namazin, aq të lidhur e ke zemrën tënde me Allah. Aty e shikon. Dhe kanë përmend dietarët e Islamit se njeriu e dallon, e kupton veten e tij se ku është në nivelin e imanit, kur veprat që Allahu ja ka bërë obligim, janë vepra të mira për cilat Allahu shpërblen për to, ai është i gatshëm të kryejë ato dhe gjen kënaqësinë to. E kur këto vepra që Allahu ja ka bërë njeriu të obligim, apo ka dhe vepra të cilat janë sunet, ai nuk është i gatshëm të kryejë ato, pra i kryen me përtesë, i kryen me lodhje, me zor, me vështirësi, dhe nuk gjen kënaqësi prej tyre
ta di që imanin e tij dhe besimin e tij nuk e kanë rregull. Dhe këtu e teston njeriu veten e tij. Tek ato vepra që Allahu ka kërkuar prej teje ti bësh, si i bën? I bën me kënaqësi apo i bën me përtesë dhe nuk gjen kënaqësinë to? Allahu na bëf prej atyre që gjejmë kënaqësinë në veprat e mira. Amin ja Rabbil Alamin. Hoxhi nderuam Hajrudin Dizdari, për në fund a ke për të shtuar diçka? Allahu na bëf prej sinqertëve. Amin ja Rabbi. Allahu na bëf prej sinqertëve. Amin. Fjala e Sheikh Albanit është një fjalë që qëndron me mua vazhdimisht, ku ai thot rruga e besimtarit e muslimanit, pra qëllimi nuk është që ne të arrijmë në destinacion. Qëllimi është që ne të ecim në rrugën e drejtë dhe ecja jonë është si ecja e breshkës. Është ngadalë. Progresi ynë është i ngadalë. Ama qëllimi nuk është të arrijmë në destinacion, pra të arrijmë të realizojmë atë që i kemi vendos vetes, apo është që të vdesim në këtë rrugën e drejtë, në rrugën e Islamit, në rrugën e sunetit profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Allahu na bëft prej atyre njerëzve dhe Amin ya Rabb. na bëft Allahu prej të sinqertëve. Amin. Edhe jetofshim jetë të gjatë dhe e mbushim atë me vepra të mira, siç kanë thënë dietarët, jeta më e mirë është ajo jetë e cila jetohet, pra është e gjatë, jep Allahu ymër të gjatë dhe të mundson Allahu në të që të kryesh vepra të mira. Amin. Kjo, Allahu shpërblet. Ishte kënaqësi që të patëm, e shifemi prapë inshallah në një radhë tjetër. Allahu shpërblet. Shkuj se ndruar shifemi të martën e ardhshme. Selam aleikum.